Duhet ta mbarojmë sa dimi gjallë, kemi të gjithë të njëjtin shqetësim, kemi mos zgjatet pafund. Besoj gjykatës gjenerive kuptoni se sa vështirë është për ne që të marrësh mira faqe, na i hedhësh ne, që t'i shohim të gjitha me kujdes dhe të gjejmë se çfarë është ajo që prokuroria do të paraqesë si çështje nga anë saj. Tani është puna është kjo. Ata duhet i marrin të gjitha dëshmitë e betuara. Ti vendosi në dokumentacion dhe kur të vinë te dosja paragjyqësore, marrim një fakt këtu, një fakt aty, një fakt këtu dhe ju nuk keni pse të ankoheni, do na thonë ne mbrojtja, prokuroria. Si përkthehet kjo në shqetësimet e përditshme dhe në çështjen e kohës që na duhet për të bërë ne pyetjet kundër pyetjet tona? Ky është problemi. Ne nuk kemi kohën e duhur që për cili bëhet fjalë, për shumë në rastin e TPN-s. Në TPN kemi bërë në mënyrë të zakonshme një gjë të tillë për dekada të tëra. Edhe këtu u fol për pjekurinë e një institucioni. Unë e kuptoj që ju të nderuar keni shumë përvojë se keni punuar në institucione të tilla, apo ne të gjithë kemi punuar dhe ne vim pak a shumë tek e njëjtë bazë gjeografike apo bazë krimesh. Ti kthehemi prapë, është një shqetësim serios për ne, duke pasur parasysh se formulimi i kësaj çështje nga ZPS-ja lidhur me mënyrën se si i mbrojmë ne të drejtat e klientëve duke pas kaq shumë informacion që nuk është theksuar, që nuk është vënë duke se çfarë duhet përqendruar në pyetjet tona. Ne po flasim për një çështje që është dy herë e gjysëm më e madhe se ajo Mladic. Apo e Ratko Mladic, apo e Karadzicit. Ajo që ne kemi këtu është në fakt çdo ngjarje të cilën ZPS-ja e ka përfshirë në këtë akt akuz dhe po i thot gjykatës se objekti nuk është zgjedhur i akuzuar, nuk është zgjedhur nga ZPS-ja, por nga të akuzuarit. Pra ajo që është në akuzë apo nuk është në akuzë është vetëm punë e ZPS-s. Sigurisht nuk është trajtuar aq konkretisht sa duhet, por ju e dini vendimin e njëjtin, besoj vendimin e Haradinajt, në çështjen e Haradinajt u mor vendim për përgjegjësinë komanduese, ku autori u gjet fajtor, kurse komandanti nuk u deklarua fajtor. Tani duhem ta trajtojmë këtë gjatë pyetjes 12 dëshmitarë. Duhet ta shqyrtojmë të njëjtën skenar lidhur me përgjegjësinë komanduese, ndihmën dhe inkurajimin apo teorinë e ndërmarrjes kriminale të përbashkët për të përpjekur që fajin të avëm këtyre katër të akuzuarve pasi është marrë vendim nga gjykata e shkallës parë dhe apele që komandanti nuk u shpallur fajtor. Prokuroria po e bën përsëri të njëjtën gjë. Kjo do ta zgjasë këtë çështje në mënyrë të konsiderueshme. Për fat të keq, ne duhet jemi ata që duhet t'ia paraqisim gjykatës, t'i drejtim gjykatës vëmendje çdo ditë. A ka hapësirë këtu që ju të ushtroni të drejtën tuaj për të vendosur për të thënë ZPS-s që koha për ta përfunduar këtë në fund të 24-s apo 2025-t është shumë kohë. Dhe ta shkurtoni këtë kohë, unë besoj që ju e keni këtë diskrecion dhe të drejtën për ta bërë. Ne kemi detyrë të sigurojmi që në qoftë sa ata e bëjnë punën në mënyrë kaotike, nuk do të mbrojt të drejtat e të akuzuar dhe do të kërcënoj drejtsinë e gjykimit. Sepse do të jetë një gjykimi gjatë, gjë që në të vërtetë në vetvete është në dëm të akuzuarve, të cilët kanë 2 vjet qëri në burg përpara se të fillojë gjykimi i tyre. Kështu që një nga gjërat që mund të bëni ju si trup gjykues, mund ta keni parasysh, të përdorni pra diskrecionin tuaj për këtë gjë. Sepse vetë zgjatja është armik i drejtësisë, armik i të drejtave të akuzuarve të mos mbahen të paraburgosur,
apo ti nështrojnë një përndjekje penale që është në mënyrë të parësyshme gjatë. Të akuzuarit kanë të drejtat e tyre të cilat duhet të respektohen, dhe këtu për shembull referohem posaçërisht në nenit 21.4a, sa i takon të drejtës për të informuar në mënyrë të holësishme në një gjuhë të cilën ata e kuptojnë, dhe sa i takon edhe kozgjatjes së çështjes së prokurorisë. Një tjetër e drejtë është që të kenë mundësinë që çështja kundër tyre të gjykohet brenda një kohë të arsyeshme, si dhe të kemë mundësi që të marrin në pyetje dëshmitë e dhëna kundër tyre. Mendoj, i nderuar zotë gjykatës, që kjo është pika kryesore që do duhet merret parasysh prej jush. Kozgjatja e përgjithshme e çështjes së ZPS-s duhet të lidhet në veçanti me argumentin që klientët tanë, klienti im posaçërisht ka qenë në paraburgim për më tepër se 2 vjet tani më. Dhe në qoftë se ne do të dëgjojmë prokurorin që thotë që çështja do të vazhdojë deri në 2025, dhe pastaj keni parasysh që na duhet gjithashtu edhe çështja e kohës për pyetjet nga mbrojtja apo argumentet e ndryshme që mund kërkoni ju të nderuar gjykatës. Kështu që mund të mendohet ne të gjithë që do duhet një kohë e konsiderueshme që të akuzuarit të qëndrojnë në paraburgim derisa të përfundojë çështja në fjalë.